Unë e disha që jam në botën tjetër. Na fol diçka për operacionin, edhe një operacion mjaft i gjatë, një operacion dikun 18 orë. Operacioni ka qenë shumë koxha koxha. E disha kur u zgjova, temperatura jeme shumë e trupit ka qenë shumë i ftohtë. Durt i kam pas të lidhura, edhe komt të lidhura. 18 aparaturat i patën, unë e disha që jam në botën tjetër. Veç kur i pash motrat, duke lëviz, veç e bona një motrës me dorë me gisht, se i pata durt e lidhura, edhe komt e lidhura. Thash motër në cilën botë jam? Tha, ke pshtu operacioni shumë i suksesshëm, veç vazhdo. 3 net qëndrova në dhomën intensiv me aparatura, me krejt. Mandej më liru në dhomën normale. Kur dola në dhomën normale, 18 drenazh, aparaturat krejt, barkun e kam, krejt operume.